Operatorët e telekomunikimit do të blokojnë numrat e huaj të cilët realizojnë thirrje të vazhdueshme deri tek qytetarët tanë, dhe thirrje të tilla pritet të vazhdojnë gjatë ditës, tha Sasho Dimitriovski, drejtori i Agjencisë së Komunikimit Elektronik. Ndërkohë qytetarët këshillohen që të mos i përgjigjen thirrjeve të tilla. Dimitriovski njoftoi se shërbimet e Agjencionit për Komunikime Elektronike do të zhvillojnë një takim me operatorët mobil dhe se së shpejti do të publikohet një deklaratë me udhëzime specifike në faqen e internetit të AKS. Këto janë abuzime që kanë ndodhur edhe në të kaluarën. Thirrje të këtilla kishte edhe në vitin e kaluar. Këshilla për qytetarët, të mos i japin thirrjet. Operatorët do të regjistrojnë numrat, do t'i bllokojnë ato dhe do t'i ndërpresin thirrjet e tyre gjatë ditës, tha Dimitriovski. Ndryshe shumë qytetarë gjatë ditës së sotme janë ankuar për thirrje të panjohura nga vende të ndryshme. Qytetarët të friksuar nga përvojat e mëhershme dyshojnë se kanë rënë prej e një skeme mashtrimi dhe se do të duhet të paguajnë faturat e larta. Telefonat dyshohet të vinë kryesisht nga viset si Lituania dhe Estonia, ndërsa shumica e rasteve mbartin prefiksin +370 669 +487 080 +881. Nga Ministria e Punëve të Brendshme thonë se janë njoftuar me rastet dhe se së bashku me operatorët po punojnë për te kalimin e problemit. Ministria e Punëve të Brendshme, sektori për krim kompjuterik, është i njoftuar me këtë dukuri dhe është realizuar kontakt me operatorët e shërbimeve me qëllim të informimit, por edhe për parandalimin për mbrojtjen e qytetarëve. Njëkohësisht njoftojmë se në pjesën e cilësisë të shërbimeve që i ofrojnë operatorët dhe për mbrojtjen e qytetarëve përgjegjës janë vetëm operatorët, thonë nga MPB. Nga kompania T-Mobile njoftojnë se dyshohet për sulme kibernetike, ndërsa rekomandojnë që përdoruesit e shërbimeve të tyre të mos i hapin telefonatat dhe të paraqesin numrat e dyshimt në mënyrë që numrat e tillë të bllokohen. Ky mashtrim ndërkombëtar në botë njihet si Vangiri dhe ka origjinë nga Japonia. Por çfarë ndodh nëse i përgjigjeni thirrjes? Ju lidheni me të ashtu quajturat numra premium dhe tentohet që të mbani sa më gjatë në linjë. Sa më gjatë të qëndroni në linjë telefonike, aq më shtrejt do të kushtojë thirrja dhe aq më të lartë do të jenë faturat.